Arritëm kështu edhe tek kënga ma e mirë e debutantit. Nominues janë Centimetri, S'po ma nin, Alban Skenderaj. Skenderaj vetëm ty dhe Bertan Asllani akoma të du. Fitues është Bertan Asllani. E ftojmë në skenë. Një këngëtar shumë simpatik na vjen nga Shkupi i Maqedonisë. Urime Bertan. Urime Bertan. Bertan është hera e parë që merr pjesë në një spektakël të tillë siç është ky sonte në Kosovë? Po, si parë, mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndes dhe faleminderit për çmimin. Dhe përfundu, përfund e akoma të du, flak po më del mu, zemra lot më pikon, ti më ke harru, sa më ke lëndu. A duhet të largohem nga skena? Që me shkon. Faleminderit shumë. Bertan, faleminderit shumë dhe urime për të gjitha arritjet që i ke pasur deri sot, pasi që nuk është hera e parë që ti fiton diçka çmim në ndonjë festival. Bertan, një pyetje. Dy. Shumë i suksesshëm, shumë i ri, por i suksesshëm. A je tu bo diçka, tu përgatit diçka? Tani, po kam gati albumin, në dhjetor tani do të dalë në shitje. Suksese për Bertanin. Urime. Faleminderit Bertan.